Më datë 20 prill në Prizren ishte planifikuar të mbahej një solidarizim me Gazën, por si pas organizatorve kjo e drejt ishte mohuar nga Drejtoria për Shërbime Publike në komunën e Prizrenit, e cila ishte arsyetuar se organizimi në fjalë në sheshin e Shadërvanit është e pamundur për një iniciativë të tillë. Menjëherë ishte dhe reagimi i organizatorit Albion Kryeziut, i cili në një poshtrim shkruan se të dashur qytetar, gjatë javës së kaluar kam bërë thirrje për një tubim me qytetar më datën 20 prill 2025 për të realizuar një protestë paqësore kundër luftës në Palestinë. Në këtë kuadër i jam drejtuar Drejtorisë së Shërbimeve Publike në Prizren për të kërkuar lejen e nevojshme. Fatkeqësisht kërkesa ime nuk është aprovuar, me arsyetimin se një tubim i tillë mund të prish qetësinë e rendin publik. Duke respektuar rendin dhe ligjin e Republikës së Kosovës, si dhe autoritetet e saj, ju njoftoj se tubimi planifikuar anulohet. Protesta paqësore që ishte menduar të mbahet më datën 20 prill 2025 është shtyrë për një afat të pacaktuar, ndërsa të sigurohen lejet e kërkuara nga autoritetet lokale. Kërkoj ndjesë për këtë situatë dhe falenderoj të gjithë qytetarët për mirëkuptimin dhe mbështetjen e vazhdueshme. Në anën tjetër, avokati Gend Gjini deklaroi se marshi për Palestinën nuk u lejua nga komuna e Prizrenit pa prova paraprake. Sipas tij, ky vendim cënon rendin kushtetues, pasi në arsyetim të këtij vendimi nuk specifikohen arsyet e refuzimit të marshit që është thirrur në mënyrë paqësore. Jam i angazhuar nga organizatori i marshit. Një refuzim i tillë është i papranuar dhe jo ligjor. Aty cekat në arsyetim se është anuluar për shkak të dendësisë së madhe dhe se Prizreni është një qytet i vogël. Një vendim të tillë është dashur ta marrë policia. Drejtoria e Shërbimeve Publike nuk i ka takuar të marrë një vendim të tillë, tha Gjini. Ai tutje tha se nuk e kupton se si në vendet evropiane janë organizuar marshe në mbështetje të Palestinës, ndërsa tha se në Kosovë me një shumicë muslimane kjo nuk lejohet. Gjini është i bindur se drejtori i Shërbimeve Publike në Prizren ka bërë shkelje ligjore. Një reagim tjetër me këtë rast ishte edhe nga kuvendari prizrenas Ilir Gashi. Drejtoria e Shërbimeve Publike e Komunës së Prizrenit ka tejkaluar kompetencat e saj ligjore duke refuzuar kërkesën e organizatorit zotri Albion Kryeziu për mbajtje në një marsh i paqësor kundër luftës në Palestinë dhe në shenjë solidarizimi me viktimat e pafajshme të këtij konflikti. Ky veprim përmban një precedent të rrezikshmërisë për të drejtën e qytetarëve për tubim dhe shprehje të lirë të garantuar me kushtetut. Është shqetësuese që komuna tregohet e gatshme të jap leje për aktivitete me ngjyrime partijake apo ngjarje që i shërbejnë interesave të saj politike, ndërsa zëvendjen e mohimit kur qytetarët organizojnë protesta në mbështetje të kauzave njerëzore dhe ndërkombëtare. Ky standard i dyfisht është i papranueshëm dhe cënon parimet demokratike që duhet të jenë themeli i çdo pushteti lokal. E drejta për të protestuar dhe për të ngritur zërin kundër padrejësive nuk mund të kufizohet në bazë të vlerëshmërive politike apo interesave partijake. E dënoi fuqishëm këtë akt të paprecedent dhe kërkoi që komuna e Prizrenit të rishqyrtoj vendimin e saj të lejohet marshi paqësor dhe të mos ndalë zërin e qytetarëve që kërkojnë drejtësi dhe paqe, ka shkruar ai në rrjetin e tij social. Si që dihet, në shumë vende të botës ka pasur organizime në solidarizim me banorët e Gazës, derisa Prizreni ishte një koqir i solidarizimit dhe në të kaluarën gjatë viteve 2005, 2009 dhe 2022.